Gjatë luftës e dhunoi. Ndërsa tash pasaj, ka arta lus viktimën të mos dëshmoj për atë që kishtë ndodhë. Por kjo grua nuk e ka ndërmen të heshtë. E tëra kjo është pjesë e një shfaqje që të të jepet në teatrin kombëtar, por temat që trajtohet këtu prek nga pak historinë e 20.000 femrave kosovare që konsiderohen se janë dhunuar gjatë luftës. Autori i dramës Dëshmitari tregon disa nga detajet e shfaqjes. Pas luftës ajo përjeton takimin e dytë me dhunuesin i cili tani në kohën e pas luftës vjen tek zona X dhe kërkon prej saj që të mos dëshmoj kundër ti. Duke qenë se shumë femra janë dhunuar në Kosovë, autori ka ndjerë obligim të realizoj këtë shfaqje. Do thot është një obligim moral i imi si krijues, me që është këtu me 2002-shin, do thot prej atëherë deri sot, unë jetoj që ta vendosni me skemë këtë shfaqje. Trajtimi kësaj teme të ndjeshme sipas aktorit të kësaj drame, Hysen Binako, është një rikujtim për fatkeqësitë që ka sjellë lufta. Rasti i fundit i varrezëve atje në Serbi dëshmon se ky popull është duke jetuar ende pasojat e luftës. Kjo shfaqje është e fundit për këtë sezon, e premiera do të jetë më 27 dhjetor.